Historia e Norës së Kelmendit ka marrë përmasa dhe një legjende. Ngjarja është e largët në kohë. Kthehemi mbrapa në vitin 1637. Jehona e heroizmit të vajzës nga Tamara është përcjell me ndjenjë adhurimi nga njëri brez te tjetri. Vajzat kanë ndërruar të bëhen si ajo, ndërsa burrat e kanë ndërruar me dorë në zemër. Po çfarë ka ndodhur? Cila është e vërteta e përballjes së frikshme të ushtrisë osmane me banorët kryengritës të malësisë së Kelmendit? Ngjarja na vjen në dy variante, në dy variantet, Nora vret pashajin në një duel të drejtë për drejtë. Po kështu, në dy variantet emri pashajit është Vutsi Pasha nga Bosnja. Shumë autorë kanë shkruar për qëndresën e Kelmendasve dhe heroizmin e Norës, vajzës me bukuri të pakrahasueshme. Unë do përmendja Pjetër Bogdanin, Atin Francesco Arcangelo da Salto, teolog dhe këshilltar i Savojës dhe konsulent kancelie e Shenjë. Burimet historike japin një version pak folklorik dhe përqendrohen më shumë në betejën e vazhdueshme 10 vjeçare mes osmanëve dhe malësorëve të Kelmendit, fillimisht për shkak të bashkëpunimit tyre me Malazez dhe famës tyre si malësor me kokëforësi në mes të fisëve shqiptare, në vend të portretit Norës apo heroinave tjera, edhe pse këto burime përmendin se gratë kanë luftuar bashkë me burrat. Sipas Pjetër Bogdanit ishin rreth 500 Kelmendas që sulmuan ushtrinë osmane prej 12.000 forcash. Francois Lenormand përmend një ushtri osmane prej 30.000 burrash kundër 900 kelmendasve, ndërsa konflikti filloi në vitin 1624 dhe kulmon në vitin 1638. Marin Sirdani u referohet burimeve tjera. Thuhet se baba i Norës, një luftar fisnik, donte një djalë që ta ndihmonte atë të luftonte kundër perandorisë osmane. Kur lindi Nora, ai e braktisi foshnjën. Motra e tij, halla e Norës, duke i ditur veprimet e të vëllait, e adaptoi Norën dhe rriti atë si një djalë. E ati Norës nga dëshira për ta trajnuar e për ta bërë luftar, dhe duke menduar që ky ishte djalë i adoptuar i të motrës, vendosi ta stërvit, pa e ditur që përgatiste të bijin e vet. Kur Nora u rrit, u bë vajza më e bukur e malësisë. Thuhej se ajo ishte aq e bukur sa një zanë e vërtet mali. Fama e bukurisë saj u përhap në të gjitha treva. Një pasha që banonte në Rozafat të Shkodrës dëgjoi për të. Një ditë Nora zbriti në qytet me prindrit e saj. E pasha i doli nga kalaja dhe u gjen ballë për ballë me bukuroshën e Kelmendit. U dashurua me Norën dhe nxitoi të kërkoj dorën e saj. Pasha ishte nga Bosnja, me tradita të ngjashme me ato të Shqipërisë, prandaj donte të martohej me ligjet shqiptare të kanunit. Dërgoi njëri të besuar te familje vajzës për ta diskutuar problemin. Përgjigja nuk ishte ajo që priste. Familja Norës u përgjigj se kanuni shqiptar nuk i lejon martesat e vajzave me burra jo shqiptar. Pikërisht këtu filloi konflikti. Pashai nuk ishte mësuar me tilla refuzime dhe ndërkaq mbante një harem të madh. U betua publikisht para njerëzve tij. Ose Nora do të bëhet gruaja ime ose un do ta djeg gjithë malësinë e do ta bëj shkrumbehi. Kjo ishte arsyeja që pashai urdhroi ushtrinë e tij dhe rrethoi malësinë e Kelmendit. Nora ishte bërë luftare, por ishte edhe e mençur, i dhimbse jeta e saj, por donte edhe farefisin, edhe malësinë në të cilin ishte rritur. Prandaj hartoi një plan të hollësishëm për të vrarë pashajin Bosnjak, dhe këtë si atregoj askuj, deri në momentin e duhur. Në shoqërinë e vëllezërve vazhdon të jetën si dikur, sepse qysh në fëmijëri pëlqen të dëvishej si djalë dhe të kaloronte në përkullota verore të Alpeve për të shpon bukën babajt dhe gjyshit në stan. I ati e kishte stërvitur mirë në përdorimin e armëve dhe ajo u bën qitë se shkëlqyer e njohur në gjithë krahinën. Erdi qasti të mblidhej kuvendi i burrave. Osmanlit me forcat shumta ishin nisur me urë në dorë për djegur përsëri vatrat e Kelmendasve, për të mposhtur shpirtin e tyre liridashës. Burrat i kthenin në robër ndërsa çikat e bukura të Kelmendit i dërgonin në haremet e pashallarëve të Stambollit. Trojet shqiptare vazhdimisht ishin djegur nga pushtuesit, por që asnjëherë nuk u qëndroi komba në brendësi të krahinave malore. Hordit prej 15.000 luftarësh të Vutsi Pashës, sundimtari turk të Bosnjës, përbëheshin nga turq, bullgar, bosnjak, dalmat dhe serb. Pashai të Bosnjës i erdhën në ndihmë forcat tjera turke nga Sanxhaku i Shkodrës dhe i Dukagjinit, nga pashai Pejës dhe Mydyri i Gucis. Numri tyre arritin 30.000 vetë. Këtë shifre pohoj një pjesë e studiuesve të kësaj përballje ushtarake. Ordhja pushtuese u nis nga Shkodra dhe u drejtua luginës së lumit Cem. Fillimisht i ngritën çadrat atje ku bashkohet Cemi i Selcës me Cemin e Vuklit.
Votë si pasha nisi sulmi në muaj shkurt 1638. Ushtrisi dha urdhër të mos lindë banor pa masakruar, shtëpi pa djegur dhe ushtime kafsh pa grabitur. Gjatë kësaj kohe në mbar Kelmendin u dha kushtrimi, ku vendet pasuan njëri tjetrit. Për luftë kundër armikut u ngritën në këmbë burra dhe gra. Nora u vu në kryet grave të vajzave malësore. Në kuvende ata u betuan të gjithë një zëri mbi shpatat e tyre se nuk do të lënë këmbë armikut të shkel Kelmendin. Malësorët në fillim rrëzuan urat. Për para e përsisht numeriket kundër shtarit në njerëz dhe në armatime zgjodhën luftën e qetave, duke shfrytzuar terenin e vështirë. Kishte në përballjet e para vut si pashës i shkatruan prapavijën. Kjo detyri që besuar grabet Kelmendit u dhequra nga Nora, të cilat duke qenë të zonjat e vendit, njohse të mirat terrenit ku zhvilloheshin luftimet, kalonin përmjet shtigjeve malësore dhe i futeshin me mjeshtrim mbas shpinë e armikut. Goditin befasi karvanet e ngarkuara, i rrëmbenin armët, municionet, ushqimet dhe kështu plotësonin kërkesat e kryengritësve. Bore rënde ati viti kishte zënë gjithë shtigjet malore, ushtria turke kishte humbur lidhjet me Shkodrën. Vutësi pasha nuk orientohej dot në këto vende tashpra, nërsa malësorët e Kelmendit, burra dhe gra, veproni lirisht në vatrat e tyre dhe shulmonin parreshtur atje ku nuk e priste. Lufta ishte pa barabar. Përsëri u mblodhën në kuvend Kelmendasit dhe përsëri burra e gra u betuan se nuk do të lënë këmbë turku në vatrat e tyre. Sipas gojdhënave, mbas pleqjve fjalën e mori Trimëresha Nor. Ajo u dha mendimin për të vrarë Vutësi Pashën. Të shumtë ishin burrat dhe gratë e Kelmendit që dolën vullnetar për vrasjen e Vutësi Pashës, por Nora kërkoi me këmbgulje që besohej asaj kjo detyrë. Mbas shumë diskutimesh, kuvendi pranoi t'ia plotësoi këtë kërkesë. Dhe rasti erdhi, kuvendi Kelmendasve në përgjigje të kërkesës të Vutësi Pashës pranoi propozimin e turqëve për të arritur një marrëveshje, në qoftë se Vutësi Pasha do të pranonte disa kushte, si ndërmjetëse për bashkëbizedim Kelmendasit dërguan në shtabin e tyre Norë. Vutësi Pasha ishte dinak dhe i pabes, para një viti urdhëroi vrasjen pas shpinet për fajsuesve të Kelmendit. Nora e shoqëruar me dy nga trimat e kësaj krahine u nis kaluar drejt shtabit armikut. Vutësi Pasha i priti në çadrën e tij. Ai i pranoi të gjitha kushtet e kryengritësve. Mjaftonte që kjo shqipoj mali të bëhej grua e tij dhe u ngrit në këmbë i ofrua Norës. Ajo me shpejtësi nxorri thikë dhe angulin zemër pashait osmalli, duke i thënë: "Po të martoj së pari me vdekje në pash." Bashkë me shoqëruesit u largua drejt maleve, duke lënë pashain të mbytur në gjakun e tij. Një variant tjetër i gojdhënës na tregon se Nora i kërkoi duel pashait dhe e vrau ball për ball me shpatën e saj. Pastaj preu kokën. Por kjo është e parëndësishme. Pasha i vdiq nga shpata e Norës dhe kjo gjet merroi kampin e armikut. Të tronditur nga kjo ngjarje e papritur dhe nga humbjet që psuan, u trohoqën nga Kelmendi, ndërsa luftarët shqiptarë ndoqën këmba këmbës. Ja, kështu u shkrua lavdia e Helenës shqiptare. Faleminderit.